Në liçenin e Ohrit në Pogradec, ditën e sotme janë vendosur bovat. Bovat janë pjesë e rëndësishme e sinjalistikës liçenore që mundëson një lundrim të sigurt dhe parandalon pasojat e rënda të cilat mund të çojnë deri në humbjen e jetës dhe pronës së det. Kjo sinjalistik me rëndësi edhe më të madhe në zonat e rrezikut, siç janë cekinat. Respektimi i bovave nga mitet lundruese në liçen, por edhe nga vetë qytetarët, bën që sezoni veror në qytetin breg liçenor të mos ketë problematika. Vendosja e tyre është mjaft e rëndësishme, por më rëndësishme është dhe respektimi tyre nga të gjithë individët që frekuentojnë plazhin, por dhe nga ata që përdorin mjetet lundruese.